Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni sipër zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Ju dhembin kockat nga reumatizma, zgjidhjen e keni në shtëpi, përdoreni çdo ditë dhe do shpëtoni. Uthulla e mollës perceptohet si një kur naturale kundër shumë sëmundjeve dhe lëndimeve të lëkurës. Uthulla e mollës përmban shumë vitamina dhe antioksidant të cilët i vinë ndihmë organizmit të shërohet. Sipas të dhënave, ajo rekomandohet veçanërisht për uljen e sheqerit në gjak, kolesterolit dhe dhimbjeve të stomakut. Së fundmi, ka pasur disa studime që tregojnë se uthulla e mollës mundet të përdoret me efikasitet edhe kundër reumatizmës dhe artritit. Si të përdorni uthullën e mollës kundër reumatizmës dhe artritit. Mënyra më e zakont për të përdorur uthullën e mollës kundër artritit është pirja e saj, por duke qënë se uthulla ka një përmbajtje të lartë acidike, këshillohet që ta tresni në ujat dhe më pas ta pini. Nëse do ta pini, tresni 2 lugë gjele uthullmolle në një gotë ujë. Një tjetër mënyrë tepër e rekomandueshme është aplikimi i uthullës në lëkurë me pambuk. Ky trajtim këshillohet që të bëhet 2 herë në ditë. Edhe në këtë rast, uthulla rekomandohet që të tretet me një vaj bartë siç është vaj i ullirit. Përzieni në sasi të barabarta vaj ulliri dhe uthullmolle dhe masazhoni vendet ku ju keni dhimbje. Masazhet me uthullën e mollës duhet të bëhen jo më gjatë se 30 minuta. Sipas studimeve mjekësore, rekomandohet që njerëzit të tregojnë kujdes. Aplikimi direkt të lëkurës dhe uthullës së mollës mundet që të shkaktojë irritim të lëkurës dhe përkeqësim të inflamacionit. Gjithsesi, rekomandohet që përpara aplikimit të trajtimeve alternative të dhimbjeve të reumatizmës dhe artritit të konsultoni me një mjek. Kurat naturale të përdorura krahas medikamenteve mundën t'ju ofrojnë qetësim të dhimbjeve, por nuk zëvendësojnë mjekimet e rekomanduara nga mjeku juaj. Mënyra si të përdorni hudrën kundër reumatizmës. Artriti reumatoid është një sëmundje që karakterizohet nga një problem autoimun dhe inflamatori cili ndikon në shëndetin e gjymtyrve. Kjo do të thotë se sistemi imunitari i njeriut del nga shinat dhe sulmon organizmin. Sëmundja është e menaxhueshme nëpërmjet medikamenteve apo trajtimeve bimore. Simptomat e artritit reumatoid, dhimbja e kyçeve. Dhimbja është simptoma kryesore cila karakterizon këtë sëmundje. Dhimbja në fillim nis tek gishta dhe më pas përhapet tek kyçet, shpatullat, ije dhe gjunjët. Dhimbja e kyçeve të dorës është gjithashtu një tregues i rëndësishëm në diagnostikimin e kësaj sëmundje. Ndjesia e ngurtësisë. Sipas të dhënave, kjo sëmundje shoqërohet edhe me ndjesinë e ngurtësisë, gjë që shfaqet që në mëngjes. Zakonisht njeriu ka vështirësi në lëvizjen e kyçeve. Ëntja. Në fillimet e saj, sëmundja shfaqet edhe me ëntjen e kyçeve dhe gishtave të dorës dhe të këmbës. Nxehtësi e padurueshme. Një gjë e tillë mundet të mos jetë shumë e dukshme, por kyçet e prekura nga inflamacioni ndihen shumë të nxehta në prekje. Mos funksionimi i kyçeve. Sipas të dhënave, kjo sëmundje gjithashtu pengon edhe kryerjen e aktiviteteve tuaja të përditshme. Në qoftë se ajo prek kryesisht të gjunjët, mund të keni vështirësi të ngjisni shkallët apo t'i zbrisni ato. Lodhje. Të gjithë njerëzit e prekur nga kjo sëmundje ndihen tepër të lodhur. Lodhja është një simptom kryesor e shumë sëmundjeve autoimunitare. Humbja e masës muskulare. Në qoftë se ju vini re, një rënje të masës muskulare ose forcës dhe qëndresës, duhet që të konsultoni me një mjek. Rënja e masës muskulare zakonisht ndodh një vit pas shfaqjes së sëmundjes.
si të shfrytëzoni hudrën kundër reumatizmës. Në këtë video do të mësoni më shumë se si të shfrytëzoni hudrën kundër dhimbjeve. Hudra është efikase kundër inflamacionit dhe ajo njëkohësisht është e pasur me antioksidant. Hudrën mundet ta përdorni në tre mënyra të ndryshme. Shtypni 2 thelpi hudrë dhe kalojeni në mikser. Shtoni në mikser një limon të qëruar dhe një lukë çaj me mjalt. Grijeni bashk, kurën pijeni gjatë gjithë ditës. Mënyra e dytë është që të përzihni 2 thelpi të shtypur të hudrës me 2 lukë gjelle me mjalt. Shtoni aty ujë sipas dëshirës dhe lëngon pijeni sa herë që t'ju shkaktojë dhimbje. Mënyra e tretë është që të fërkoni gjymtyrët me hudhër. Kini kujdes sepse nëse hudhra mbetet në lëkurë për më shumë kohë, ajo mundet gjithashtu që të shkaktojë dhimbje dhe djegje. Sipas preferencave, hudhrën mund ta shtoni edhe në ushqimet tuaja të përditshme. Një alternativë mirë është që të shtrydhni 2 limon dhe ta përzieni atë në mikser me 2 thelpi hudhër. Kura gjithashtu duhet pirë nga një lukë çdo mëngjes me stomakun bosh. Dhimbjet reumatizmale janë njëkohësisht shumë të forta dhe thuajse nuk qetësohen dot pa medikamente. Ilaçet që do të përshkruaj është shumë efikas në lehtësimin e dhimbjeve sepse nxit qarkullimin e gjakut. Gjithçka që ju duhen janë 10 speca të freskët djegës dhe 2 gota vaj ulliri. Lajni speca dhe priteni ato në copa të vogla. Futeni në një kavanoz qelçi dhe hidhni 2 gota të vajt sipër. Lëreni vajin e specave të qëndrojë në një vend të errët dhe të thatë për 7 ditë. Pas këtyre ditëve, kullojeni vajin me anë të një mape. Masazhoni zonat të cilat ju dhëmbin dhe më pas përdoreni këtë procedurë 2 herë në ditë me vaj derisa dhimbjet t'u kenë kaluar plotësisht. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Është e rëndësishme që ju njëkohësisht ta mbani trupin tuaj të ngrohtë pasi të keni aplikuar masazhin me këtë vaj djegës. Soda e bukës kundër artritit. Ekspertët janë gjithnjë më të bindur për rolin fantastik të sodës të bukës kundër artritit. Kjo bindje atribohet aftësisë së sodës së bukës për ruajtjen e ekuilibrave të pH-shit në organizmin tuaj. Soda e bukës kundër inflamacionit. Një vit më parë revista Immunology publikoi një studim mbi sodën e bukës. Sipas studimit, pirja e ujit të përzier me sodë buke mundet që të ulë gjasat e shfaqjes së sëmundjeve inflamatore. Studimi zbuloi se në vetëm një javë nga konsumi i lëngut, qelizat imunitare gjithashtu munden që të vijeshin në punë për të stimuluar por për të luftuar në këtë mënyrë inflamacionin. Për më tepër, studimi zbuloi se soda e bukës ndez shumë prej reagimeve antiinflamatore të trupit. Artriti dhe reumatizma kanë të bëjnë me inflamacionin e kyçeve dhe ijeve. Këto sëmundje njihen si sëmundje autoimunitare. Ky term ka të bëjë pikërisht me faktin se sistemi mbrojtës i organizmit nis të sulmojë vetvete në vend të viruseve dhe baktereve. Sasia e rekomanduar e sodës së bukës varion nga personi në person. Ka ekspertë të cilët thonë se fillimi i çdo kure duhet që të jetë me 1/8 e një lugë çaj me sodë buke të tretur në një gotë ujë. Më pas, kjo sasi mundet që të rritet në 1/4 e lugës. Nëse vëreni se nuk mbusheni dot me frymë dhe vëreni që rrahjet e zemrës janë të larta, atëherë kjo tregon se e keni tepruar me sasin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!